E këtë të hënë, do na pret Afrore Kastrati, e cila do na mësoj më shumë për ëmbëlsirat edhe tortet. Ndiqeni këtë material, shpresoj që ka me ju pëlqy. Tetja Afrore, a je lodhë? Jo, Qa po bën? Qysh je, a je mirë, përqafoj. Faleminderit shumë që na ke hap derën e shtëpisë tonë të dytë, po them. Qysh je? Shumë që mirë, faleminderit. Qysh po kalon këto ditë? Mirë, mirë. Punë sa dush, thuj. Punë sa Tash dush. festat. Ma ka bo me hile. Unë i kom thonë dush me m'prit bashkë me mbaru, po punëtoria nuk kam. E, po, s'kemi ku tash me prit. S'ka ko me thuj, s'kom ko me S'kemi prit ku. unë e ty. Tetja Afrora më tregon kur ke nis për herë të parë me gatu. Për herë të parë, kom nis në moshën 15-16 vjeçare. Cili ka qenë ushqimi jot i parë që e ki bo? Ëmbëlsirat. Ëmbëlsirat. Po, Për kujna e ki marrë zanatin? Për nanës. Nana jem ka ditë me përgatit mirë. Edhe qështu, edhe kum pas qef Vetë. shumë, po më ka pëlqy shumë. E tash prej kur, do me thonë, prej cila është tortja e parë, ndoshta a e mbon mend qa a është e vështirë me punu me torte? Tortja e parë u kanë për fëmijët e mi, për djalin tem të madhin. E tash i ka 22 vjet. Tortën e parë ja kum bo atina. Tortën me dekor, do me thonë. Po. Se kështu torte kum bo dhe ma herët. Po. Edhe tani qashtu kum fillu të afërmit mi, fëmijëve të tyne, për shembull, kur kishin ditëlindje, ju bëjsha ka një tortë edhe ju qesha dhuratë fëmijëve. Edhe qështu fillova tani, ka pak, ka pak. Cila është pjesa ma e vështirë e një tortës edhe që tash qa ki përgatit ti? Do me thonë që to janë rëvanita, po? Po, këto janë petat që bëhet tortja. Petat që bëhet tortja, okej. Cila është sekreti, po më intereson me ditë sekreti i një tortës të mirë. Sekreti i një tortës të mirë është veç a don me bë qatë torte. Qatë është sekreti. E recetat, qysh i mësoni to torteve? Recetat gjithkon. Apo edhe Ma vetë? shumë në YouTube kum këqyr shumë receta, po. E a ka pas rast me thonë po qaj pe provoj që to me bu vetë, a ka dal naj A, sen? po. Që kjo torte bile është, Qaj që shtë qysh po po. thoma? Hajt, Hajt, kum provu kallzona. gjithçka, a din, e kum provu kremin e çokoladës, hajt e provoj me vishnje, qysh po del, a din? Qysh po kombinohet vishnja me çokoladë, edhe me këto petat, edhe ka dalë shumë e mirë. Ani, jam mësën edhe mu pak qysh mbarohet tortja, ta mbaroj me ty, masi gjysën e punës e ki kry vetë, bile diçka të ndihmoj edhe une. Pa tjetër. Qa kena me bo? Tash ti, ta kremin e çokoladës, të e kom bo hoplen, e kum ci, edhe e kum qitë çokoladë, i kum përzi bashkë, edhe e kum la mu ftoh. Tash ti këto e qesim këto në mikser, edhe e përzina. Të ndihmoj? Po. Veç pak. Çokoladë. E, a sa e don kuzhinën, gatimet, edhe a je mirë veç në ëmbëlsira apo dhe në gjellna? Kuzhinën, kur nuk pritoj me pregatit. Jam edhe në gjellna dhe kështu, gjithçka. Çka, qa e rrugë Çka në din kuzhinë, gjithçka përdorësh? kam qef me pregatit. Ja, mendon që na gjenerata janë e re dim me punu si jo. Po. Po, di. He, yes, ma në fund dikush më tha se krejt po na shani. Jo, Belone mendoj që tash gjeneratat e reja gjithmonë janë ma inteligjent. E, te pjesa e ëmbëlsirave, bakllavave, torteve, krejt këto, po më intereson me e ditë se sa është kohë që të merr, edhe sa është e mundim. Bakllavat normal që kanë punë ma shumë aty. Edhe koha është më e gjatë. Se për shembull, deri të thellojsh një bakllavë, mu merr dikun një orë e gjysë, deri në 2 orë. Për me bo veç me qitë në tepsi. Tani për mu pjeka edhe 2 orë e gjysë, 3, që ashtu shkon. Tani shërbetin kur t'ja qeqe, ajo do të më pushu një natë. Tamam. Një natë. Po, shërbet. Pa ja sa ma shumë që të rrinë shërbet, tani edhe ma e mirë bëhet. Veç Po një duka natë me, e mjaft. po duka marrë me bujt, na me dash me bo një bakllavë bashkë. Mbasi që e bën këtë, çka bojmë tani? Tash ti këta kremin e marrëm me qesën këtë në një shtris, a në një shtris fill vishnjës, e qesën prap një pet, prap kremin, edhe më shtilën drejt borde. Okej. A ndojnë pak të vështirësit, me na tregu vështirësit e tuja. Po, ndalemi. Thuj kom boll, ata ndihmoj me që ato. Po, faleminderit. Mm. Një vështirësi që të ka ndodhë. Për shembull, muj me ta tregu një vështirësi që më ka ndodhë. E kom pas dy torte për e, një darsëm, më kona. Një darsëm, po dy qifte e kom. Po, Edhe tortet i kom pas në tre katë. Po. Tri kate. Edhe tash rrugës, të shku, atje nuk u kanë rruga qa që mira, ditë se kom pas me qu një katon. Mhm. Edhe më kanë prish tortet. Të qa bone, thënë aty kur të prishën torte. E kum nal kerrin gjysë rrugës, edhe e kum ndrejsh tortet. Do me thonë, jo krejt, nuk më kanë prish. Po, Ama të po, veç, jo, është janë shku shtanë, po. manësh, se tortja taze. Po, se tortja që ka që nalt, për shembull, Po. tri kate, tash ky kati nalt, ra pak. Edhe mu më rroki shumë stres, Stresi. shumë, tepër. Tani ma nuk disha as qa me bo, se në gjysë rrugës. Po, s'ki qka. Edhe që ato e nala kerrin, ja nisa i nreqa, i drejtova, edhe vazhdu me pet. Edhe i lumtur. Kur e qumë atje te, te darsma, sikur mos me ndodh kur gja. Kjo e boni tortën, ta na më tha me bu në vetë një, inshallah ja dal. Inshallah, nëse ta prishi qa më bën? E merr me veti. Kjo tash normal që lyhet me glazur çokoladës, bëhet pak dekor për mi. Edhe buhet, po dhe është kjo e veç gatshme. fillimi. Po. Ama na duhet me bo dhe fundin bashkë. Tash mund shpëti me vazhdu. Po, që, do me thonë mas pari me marrë petën se mu Po, kap një veç farë dale. sikleti, i pa nevojshëm. Qyqe. Me që, që ko mu mësu edhe pak krejt sendet mi mbaru. A është mjaftueshëm a ju? Jo, dy herë qashtu e mush. Qështu? Po, edhe një herë. Dy herë, a, po shumë moj. Po ti po qitë që shumë harq. As po të dhimet. A të shkoj nerva për shembull qështu kur vi mu mësu une, edhe a pse sa ka dole punoj, a të shkoj Jo, jo, nerva, nuk a shkoj ki nerva. qef. Po se s'po dija për Nuk bëj pritoj me mirë. mësu, nëse dan për shembull dikush me ardhë me mësu, hiç pritoj. Tash duhet që Tash ato, po, tash këta krim, fillin e vishnës. fillin e vishnës, a është mjaftueshëm? Dy lugë qashtu. Qete që ato, tash edhe një tjetër. Aj, jo kjo, ti po ma knaqë shpirtin, ti s'po e rujshe mallin e që në garant që ti jashë të mu dhimë çdo send. Me ka pak. Shtë, bëhet mirë ko ka me mbaru Po. torte. Edhe boll mirë e ke bo. Po veç unë e zhyta, ti qështu s'punove, ti punove me që sa pastër kur e qite këto. Unë nuk... Atje qështu, a u boll. A edhe Po, një, a? edhe një, edhe një. Veç pak të një kishte. A din, a beson që kur t'pova tu e ngatu, thash që kjo ko ka pjesa ma e lehtë me ja qitë shlogin. Ama veç më pas ka rrejt syni. Se s'ko ka e lehtë. A ke bo në herë torte ma herët? Bombica, torte me keksa, që si torte të lehta. Qyre da... Që Ja, çfarë po- dallimi. Ma si është për herë parë shumë mirë është. Do me thonë, këtë e ka bu titja, edhe këtë e kum bu unë. Çfarë dallimi, a mundesh me rregullu qështu si ti? Që mere me njëherë bile. Që të më. Kuku. Ky është momenti i së vërtetës. Ndihmam pak, na. Po. Ja s'po të ndihmoj, hajt bëne vetë. po. Tash t'ja qesëm çokoladë. Wow, wow, wow. Do me thonë, ne qëtëm çokoladën, tortja zakonisht duhet me u ftof, po për shkak që na ki neve normal. mysafire bune Duhet si me ma kanë shpejt. Tash te E çfarë dekori ja bën? Glazur të vishnjes. Kjo është glazur, do me thënë, Po, glazur, po. Të t'ja afror faleminderit shumë për kohën, mundin, edhe pse ma ki bo pak me hile, po s'po t'idhnona. Faleminderit shumë edhe prej juve që keni gjetë kohë me ardhë me na vizitu. E, inshallah ke mësu diçka. Po qysh s'kom mësu sot Prej meje. dush. O, shumë kom mësu, faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe prej juve. Jemi në studio gati për një.